statusin vend kandidat. Shohim edhe zonjën Bregu, e cila mbërrin tashmë pranë sheshit Liria. Është e parë në fakt që mbërrin në Tiranë, teksa tashmë është edhe në detyrën e zyrtarës së Bashkimit Evropian, përshëndetet me kryeministrin Edi Rama në këtë ditë. Në këtë ditë, e cila në fakt do mbahet më në historinë e një vendi të vogël si Shqipëria që zhvillon një takim kaq të rëndësishëm, zonja Bregu ka qenë një ish demokratë dhe tashmë mban një pozitë të tillë në marrëdhëniet edhe me Bashkimin Evropian. Presim derisa në fakt do mbërrin edhe përfaqësues të tjerë të lartë nga Shqipëria, përshëndetet gjithashtu edhe me të tjerë përfaqësues të cilët do të